Jutrëm. Hajde, mos vrisni njerëz, hajde. Ku jutrëm? Dil dil an banon. Do milioner, ka me. Hajde, e banon. Atëre. O Turian. Dgjoni tani, më dgjoni pak me vëmendje. Julien. Urdo. Nuk para ke kujtesë të mirë. Çfarë kam? Kujtesë të mirë. Kujtesë të mirë. E kuptove se fatën? Ta që harroj ne. Okej. Ndërko, po je person shumë social, nuk ja pjesë, nuk ja prish njeriu i flet njerëzve, e kupton? Aha. Ah, shtete. Visjan, Juli, ndoshta nuk të mban mend, por po ta ndihmosh ti, ai do të kujtohet që ju njiheni, dakord? Okej. O plak, ai më tha mua nuk ke kujtesë të mirë, nuk tha ty je debil. Pa gjendë çfarë apo jo? Po dal edhe po hy si dikush tjetër. Po s'dole prap nga mren, tak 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 je mren kotroket prap. A kam si të dal dhe të hyun dil futu kur dush. O Julo! O Jul! Ha, o Julo, ç'kemi? Mirë, ç'a bën? S'ke ndryshu farë, o plak. Si e? Mirë, si e di? Sa bone? Mirë plak. A më s'ma me dhe? Jo. Si e omër plak? Mirë, qa bërë? Dhe na shok ngusht për shok. Shok ngusht, maj men? Pas kam pjerë farë dhe. S'maj men, më falë pak se s'maj men. Si s'ma men më burë? Se, dhe më thënë ne kemi kalu shumë momente të bukra bashkë. Unë dhe ti kena kalu momente të bukra? Jo deri aty, jo deri aty. Po se këta janë momentet e bukra i dashur, nuk se e di. Se ka lo momentet e bukra me Nacho ti. O Juli, po si s'ma men farë më shok, sa s'pa se ndryshu plak më befasove. Se dhe atje s'ma men, ne kur... Jo, atje ma men plak, s'ke ndryshu. Se nuk kam shumë kose, kam pukira. Shiko, a ma men... Hajde qik më shumë plak se më ktheve këshu. A ma men kur luni më... Kur lute Shqipria në Shkodër, Shqipri-Marok. Shqipri-Marok, e? Por në Shkodër. E mërë plak! Sis! Maj me neshën, po ty sa komës. O plak, ishim gjitë, atë kutohet, mund pushim neshës. Ha? Ti ta një... Hop! Oh! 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 Fuck, ku shtreqin je! Edhe jes, një për një detajt vogër, një detajt vogër. Se plak më dhe shpresë për një moment që... Edhe unë për një moment si... Doje të haje sanduic, dhe në atë moment nuk të dolen lekët fikë, se ku konë... A, le... A, e, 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 o plak, një gjo, një për një detajt se të gryva. Edhe një detajt se nuk të majmë në farë, plak. O plak, po mos mjep ka shumë shpresë si kur mjofte. Ha, plak, edhe jere. Shiko... Në atë momentin që dojet merë sanduicin të mungote 300 lekë, që kupton? Pa? Dhe fapun zjerë për do folin! Lere, tash lere, lere plak, ropsh, je i mamë, je njish. Jo, tash je maj men me ta mamë. Ej, si je mu plak? Ej, mirë, mirë. Ajde, ajde, që ke bo. Ej, që ke bo në gjo? Iqë, mirë, mirë, si mirë, mirë pun. Plak, pa ditë sa me nerva isha si ishte dhe të hum Maroku, plak, si isha me Maroku në ditë, e kupton? Edhe isha shumë me nerva. Edhe pranej s'ka majt men edhe legët, si ishte kush mi kishte vjetë legët atje. Se ishte terribile se ideja 300 lek plak. Gjithë ky njeri s'ka 300 lek. Po, ëh, është momenti plak. Plak, po si ke pas lokë shumë, ke pas gjata deri këtu më plak. E më kena ndryshuar burr. O, plak. Ej, hajde t'japi drekun ty shpejt e shpejt. Hajde, unë këtu se do t'japi drekse. Ej, e meritoni. Jo, duhet. Ai, hola te, hola te, hola te. Hola te. Hola te, hajde drekat. Për hajde aty do hash drekat aty. O Julo, nuk duhet. Do hash drek me kos, me kanabis. Edhe me Stella. E, me që... Po, ja, këto kemi sponsor, që të bëjmë në shi, ha? Qiko, me që ma men... Po, kemi dhe hakon, ku është hakon? Do të si edhe... A dojë salqishët më dhe? Falim derit. Në shkuar të soplaka. Qiko, me që më mbanë mënë, si e ka memrin? Po. Të cili hako i herë prisë. O, hako! Visjan jam, Visjan. Qiko, do shkoj të Ana Marketit, bëj një gjotë shpet, edhe të sjetë të hashti... Mosuar gjotë, Albano, shko në një restoran dhe je vetëm, një Julin dhe e përshëndet, a i mund mos kujtohet, por ti të regon edukatën të ndër. Po si më bura, di si... A i që unë po të përshëneste si kur të njifte. Po më njefë mos më kam pa televizorës, di gjo. Qiko, e, fanë si më burë, dojtë në i fanë si më shumë, nga këto që... Hajde se fillun këta, e kupton? E, di gjo, urdo. O plak, atëherë, atë ditë,
ai çuni duket sikur të njeh flak se po rrim me një qëll tendencë që sikur të njeh. Qi edhe po të përshnej. Deri sekond. Juli, shko te Albano dhe përpiqu të kujtosh se ku e njeh me pantomime. Shofer. Banane. Hape gjamin. A. Dhe më pyte. Po. Ku shkohet në kombinat? Unë isha pak pishën atë ditë. Po e mbaj më mirë historinë se ta sjarova rrugën. Të thash kombinat, se shkom flisje gjermanisht, se mora vesh, se flisje gjermanisht. Thash pra shtrazen kombinat. Po, shtrazen kombinat, diçka e te, ma mori mendja që duhet jetë gjerman dhe po shkon kombinat, përsa kujtova që jetë ti dhe thash ka përru mor me mua. Por, dhe ta shpjegova, kombinat, moment. Uno, kryzimjo. Kryzimjo, rrethrotullimjo, mbi kalimjo, nën kalimjo, kombinat, moment, edhe njerë, uno kryzimjo, due kryzimjo, moj mod, rrethrotullimjo, mbi kalimjo, nën kalimjo, no, ti vetëm drejt, kombinat. Po gradec. Na zuri plak. No, po gradec. Po gradec. Uno, due, kryzimjo. Tre, quattro, cinque, kryzimjo, moment. Shtrajzen, po gradec. A më mbarë më në tashi? Ma e men në plek. Pa thasht më bërë. Hajtë jep shoko dhe ty i drek. Jo, më nuk. Ja. Do vish. Hajtë, përsa të është një si puna jote që se majsh amen dhe e majt amen. E, prezentoj, Vastiri, si Visjan. Dhe... Altin. Altin. Albano më mbura Albano. Apo Albano. Altin Albano me Visjani. Mirë. Ullu me Visjani. Ja t'ule marë. Të cilë dhe të... Po shkoj për marë një dy gjonat e Ana Marketi, rini qik bash 5 minuta dhe erda, dakor? E, kemi të pagu me këto, a? Gjitha të pagu me prej me e më plak, vitëm hani drejk, hani shkepu një të hongër, mirë? Po, shkepu një të hongër. Qa ka për që henjë një një një. Si kalove? Faleminderit. Mirë ti? Mirë, që amane. Urdhro? Jo, vazhdo ti. Jo, vazhdo. Jo mëse ishe e kishe ma afër Julin, që gjithë tako ty me folë. Ja, ti e ke më shokër burë, si që du të bashkë pinit, unë njerë kam tërgurë. Mus më mbante më të farë, me thënë drejtë. Pa, pjesa më mbante më në mua, më puthin buzë. Vazhdo ti. Jo, vazhdo ti. Jo, për Zotin vazhdo ti. Ama se, kur zëni këto betë për Zotin, këshu, sigur e keni Zotin kushurit të pashu. Po për kokë të Zotit, po të them fillotimur. Si, për kokë të Zotit, që ka Zotin këshu robë të shpise, për kokë vdek, ama, se ke... E kemi njeri në tonë, mërë të shpise, flasin për dit me te. Me Zotin, e? Por, flak. Flisni Zotit. Ata i flasin, a i sërse u jep feedback, po këta flasin. I thonë, o, mërë... Me gjitha mënyrat, i shkrujnë Instagram, u alensin, i shkrujnë letra, i flasin me qiri, gjitha i provu... I shkrujnë letra, i shkrujnë Instagram, po Facebook kam provu, Facebook. Facebook, po. Shkrujnë Messenger, WhatsApp. Ore në Skype i kanë rase hap, nuk... Shiko, më thuj prinderve, mos e meni personali, se këta vipat shkrujnë kanë gjithë por dhe kanë këta personaj dhe një orë burë. Skandal. Aman, këta Zoti, Ëngjëjt, Cristiano Ronaldo, a këta këshumë Ama, nëma këta personajet e famshën me kanë shkatruar jetën. Se? E jo vetë mua, po gjithë familjes time. Që thudim? Po pse? Se për qatë kanë bërë? Po qatë që nuk me kanë bërë. Në kanë shkatruar. Pse? Në kanë shkatruar, o burë. Po pse? Unë të e në kanë shkatruar, pse? Se mbaron me e. Në kanë shkatruar, bra. Po, ma thetë të të më tërë, më pse? Dhe gjo mua, që të dishin që. Unë, dha, kam qenë nona. Po, shqyqyr që erë dhe me pi Jo mërjo, jo nana, nona.
Kam qenë njësh, do me thënë. Jo, shi që... Dhe historinë e jetës time, plak, e kanë vjedhur dhe e kanë bërë film. Qarë filmi, mu? Po, e ke parë Padrinon. Qop? Padrinon, e? Po. Si se kam pa, mu? Êshme tre seri. Po, e di, mu, e di. Që është Marlon Brando të e para, që alë të birit dhe kjo alë ati nipit. Ja lë Marlon Brando të birit, është film tjetër kjo? Jo, mërla, Marlon Brando a kalon Al Pacinos, dhe Al Pacino a kalon Andy Garcia, që kalon tre brezët. A, filmi, d'akord. Po, pra, e kanë vjedh nga historia jonë, plak. Gjyshi im ka i ka tërë iku me këshu në Itali. Po ti i bje, ti është Andy Garcia, kush jeti? Jo, mos jam Andy Garcia, unë jam Albano Bogdo. Po ta i kanë vjedh, nga kanë vjedh historinë e fisit e kanë ndryshu e emrat, dhe së nga kanë ndërë asil lek neve, a është historia unë e vërtejshë, nga kanë ndodhë në fis. Gjyshi im vajti, kryoj mafjen italiane, ishte me shqiptar, po ja vurën italiane që mos binin sy, e kuptone, ja kaloj babajt, babaj ma kaloj mua, mua pasaj unë e lash fare si mua betë. Ti mor plak, shokove mor. Për kokë të fëmijëve, vla, disha kam bërë neve, neve nga kanë zirë jetën, vla. Ke edhe fëmijë, e? Po, histori tjetër, se mundi film që ka bërë miliarda, s'na dha 1000 lek për të drejtat autorit, Titanikun, e ke parë Titanikun. Si se kam pamë. Gjyshi që themeloj mafje në Itali, kur iku me traget, iku 2 ditë para kështë e vlajnë tjetër. Gjyshi iku në datë 9 prill, në 11 prill, unë isë kjo me Titanik, vlaj gjyshit. Po, e kishem një Jani, adhe finja ka më në Jack. Po, pëse s'lot? Po, pëse nuk lot Jani ke këj filmi? Po, s'te lot Jani, Jani unë bytë vati fundetit, e lot Leonardo DiCaprio. A mano buri dhe më trondite. Po si mos t'japin, vjen njeri o dha më falë, nuk s'po ju bim aksioner, po po japin më ambani si me thonë 10.000 euro dha. Se jo vodhe misionere. Po Game of Thrones, ke par Game of Thrones? Si se kam par... Pa i shkurtri, Gjurqi, që daj va im. A i, a e shaktor fantastik për... Po jo a i mor, jo, ish historie jetës e dajos. Pinde këshu e vende me prostituta me gjera këshu, rastisi që bë motra zëvëns ministre, ati e kanë bërë si kush bën bretëresh, e kupton edhe... Kë historie i e fisi tonë, do me thëve pak fjallë. Përveç pjesës që shkonde ajo me... Slerë atë, se nuk është... Serësi me Gjemin. A, së nga ka ndodhë dhe fisë. Së ka ndodhë. Pas ka dhe trillime historie. E bukura dhe bisha, e ke parë, dha? Si se kam parë... është historie e të stime, më, dha? Pse, kush jeti? E bukura! Se unë jam i bukri fisit, e kuptorë. Dukesh? Po, edhe bisha ka qenë një... Bisha ishte një mësuse matematike nga Kordoca. Më rikëte më vdise në dru. E kuptorë? Edhe i bëri ma... Mamaja ime i bëri ma gji. E shpoj me trëndafil dhe u shëndrua si kafsha. A o si kafsh ishte. Falj. Po se shvilloj din të lesh. E kuptorë? Dhe me erdi kesh mua e putha pastaj e u shërua se këshu më thanë që prishe ma gjia. Palati 66, e ke parë? Po, kam pamë. E ke parë, dha? Palati 66, e ke parë? Po, kam pamë. E shtori jetës tonë. I kemi pas komëshin, palati për balë. Po, si ka mundësi, si? Po, mo, si ka mundësi, s'ka nëjë që i kemi pas komëshin, kaqë. Komëshin? Këshin për shpit palati për balë, këshin e ishi palati 65. Dhe ata vdicën dhe ja të reguam nesë histori e morës, ta dhana si lesë. Supi dhe Eliona jeni infermiere. Albano është arguar më shumë se leja që i vatë. E ke parë avatarin. Thjesht e kanë ndryshuar, e kanë bërë që vetëm planet tjetër, po ishte është histori e fizit tonë. Kur vajtëm në Afrikë... Kama. Kama, Albano. Po, gota, a ka mundësi se i kanë shkatru jetën njerëzit? Po, jo, vetëm na falë, zotri, na falë, po... Unë të thashë që mos të lëvizësh nga lulisht e spitalit. Shdo për mundi. A? A të thashë mos u largon nga lulishtja. E, bo të ashtë, bo të dhe lulishtja arinda ajo, o do pja dojtë pa përro, o do ika. Një sekund të asër, o goca, më falë se... Qa po i bëni këti djallit? Na falë, zotri, se ne jemi infermiere. Jemi infermiere, të shumë. Po e shofë që jemi infermiere ti? Po pra. Kanë marë punë shu. Dalon, dalon. Me merit. Shëmbulli tipik infermiere. Albano qepe. Albano qepe bojo. Do të qumë, si e imagino në infermiere, të dja. Një sekundë, një sekundë. Na falë, na falë. Se ky, pse po... A i është i smurë, ne i tha mërit e lulishtja. Po bro? Ky i smurë? Po, është i smurë. Ko është e smurë, mërë? Ko është e smurë, mërë? Publicitetë, rikëtemi pas pak, në apartament në Netflix, në posë largoni me ekranin.